Ndryqysh po kalem me punktu, mi? Pa e mirë me po. Sa më merë fa rruga, ja. Rruga të do përshë. E rruga, la? E rruga. Sa antarë familje? Pa jena një janë 6 antarë familje. Përshëndetje dhe dashur shikues të zdarfit e mërgjimtarit. E përfundum në qytetin e Vushtrikës, tani kena ardhë në bo eksperimentin, nëse mëj me thonë eksperimentin një këtu në Mitrovicën, jo të veriut, po Mitrovicën e jugur. Tani për juftoj me ndjek materiale. Hajde. A po më një mandi qëta? A mund është më një mu me qëllë një shishën e ujse? O, djo, shka. Më bradhë ure në pak. O, jo, djo. Se po të mënaj? Jaj, hajde në rujtë. Qësh po kala? Gjeros. Sa vjet që? Kësh, une? Po. A mi të kalëzu drejta? Po, drejta. Ha? Shtavajt. Shtavajt. Mashallah, kajti. Une? Po. Asfaltit. Asfaltit. Sa ma qëllë, viste pipa ka ban? Po, po. Tani ma mshejt apet? Ja, ja, po. Fajnë dirit. So, antojnë një familje? 4. 4, a punan dikush për familjes? Kush? Viste ja, qa punan? Rrim punen. Rrim? Po. A po mund është mja dojnë? Po. Ha? A bërë e qatë? A më edhe edhe një letër, a më nështë më asilë së? Po. Ma kanë qupë i komunës. Merë e sto. Po, ku më duket. Qele, qele. Më duket që është thotë. Kena arru me mush. Po, s'ko lidhe, që më njo. Që për dëmë? Moj sa, shteni që të qëtë. Qele e sto. I ki vërat prej mërgjimtarë dhe ki. Amen, edhe ty zë të trujt. E inshallah, nga ndëm sa dhe pak me të. Me e për ndryshe, dure në mirë e kam, se këmë rrath. Fak djertë. E jo, mos, se këna bo me kajti, i ki vërat. Zë të trujt. Hale qapit. Respekt të shumë. E që po gjo. Ua mjeshtar, a e lovë? Që shi? A mund është me mnimu me cilë të ove se s'maj për dure? E këmë rrath? Po më rrath. Që është përkallan, a maj më ullë së? Po më rrath. O, falim dhejnit. Mështë e pida saj këmë rrath duve. A ma më shenë? Shenë. Që është përkallan të? A për lodhësh? Ajna, po më lodhë. Në kajti? Vajnikës. Vajnikët? Ska në rajta? Po. A po? E jetën këto? Që sa vjetë? Që janë 52. A do qësh po kalem me punktu, mi? Pa e mirë me po. A më merë fa rruga, ja? Rruga të do përshë. E rruga, la? E rruga. Sa antarë familje? Pa jena një janë 6 antarë familjes. 6? 6. 20 shpije? Po, la, në 20 shpije. A keni 1300 mili rrugën jo? Pa, la. A dhe matë vogëllë, si të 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 A mund është sa me cilë? I ki vërat i ki 300 euro për i mërgjim të anëve. Shumë falim dhe. Të të gjau. Shumë falim dhe. E zdek për ty. Shumë falim dhe. Shumë falim dhe t'ju. Amin. A për ki që e mi tha mërgjim të anëve diqka? Unë e kësha shumë mërgjim të anëve. Që... Së po djazve ka me nëcijë. Së po djazve se marë. Zotit drujt. Falem dhejeri shumë. Amen. Shumë falem dhejeri. Zotit drujt. Hale, respekt. Hale, kalem. Përshëndetje, a e lovë? A e mirë? A kështë mujtë me mnimu me qëllë sobre se këmë vratë duve? A e lovës? Jo. Që shkallove? Jo. A po shkën shpe, a po shkën punë? Shpe, po shkën. Që shpe kallë me punë? Jo. A ma më shkënë? Jo. Ku jetë të punu? Në Ulex, po. Në Ulex? Po. Apo, që është po të shka mirë? Po. Sa antonë familje? Një nga 5. 5. Apo në ndikë është për shpisa ju? Po, në veqënë, do të bita për mund, dhe është 5 gjenë. Apo, që është e kene gjenë një shpe? Apo, të kushtet a e kene vile 1300 euro rrugën? Po. Sonë rrive, në zonë, të shpa dhe marë. Apo? Po. Ka njërë me 200 një, sonë 1700 euro. Më në është alësovë më asilë? I ki 300 euro dhe ratë i ki për mërgjim të avë. Dhe që zinë dhe ashtë? A, dhe në. Dhe të të rujë ty? Të ka e ollaj rëtë kjaqë për i. Apo? Po, ollaj. Po të remohet bëjtë për të një pabullë. Zotit një muftë. E fa ndetë që më asilë e shishën. Se kam duhe në euronë e vëcë. Fa ndetë që. Respekt, zotit rujë. A, dhe.
Să luăm bovă de bani. Nu e șură de bine. Hai, că lasă-mă am eu. Hai, ceau. Respect. Vecej përfundum gjerimet, tashu në dyna me jek këto për më siguru edhe juve që nuk e kam dur në vrone. Nuk e bëja së që shliket. Do t'im një muft. Qështë. E vaj u kryu gjithë që. Juftaj kejtve me shku në Facebook edhe me bo follow faqen Zarti i Mergimtarit. Veç pak, që i ka e lidha tjetërën. Zoti hajnë e boft. Deri sa i kryua gjerimet, e ku më bo një post në Instagram me duren kishet vrone. Edhe më ka nërë këtë mesaje, si do mos muta të më thirë. Qaki, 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 kështë që tash do të më thirë edhe me siguru që jam ju. I përshëndesë.